Shqipëria ka nevojë për një shoqëri civile të zhvilluar, ka nevojë për organizata të cilat mbrojnë me devocion, me vetpohim, me sakrifica të drejtat e grupeve që ato përfaqësojnë. Dhe ndër këto grupe patyshim që është dhe grupi që na ka ftuar sot, grupi komunitetit LGBT. Është fakt që ne konstatojmë ende sot, mbas shumë vitesh, mbas një historie që sikur kush ne e patëm, të një bashkëtese dhe tolerance të jashtëzakonshme, fetare, por dhe të gjitha çështjet e tjera që lidhen me këtë tolerancë, por fat keq ne sot ende ndeshim, megjithse mbas sa historie pra raste jo të pranueshme diskriminimi që vjen për shkak të orientimit seksual apo identitetit gjinor. Ndeshim raste të papranueshme agresiviteti dhe intoleranca. Shpeshherë njerëzit që prodhojnë këto raste, ose që prodhojnë këto akte, fshihen mbas asaj që ata e quajnë dinjitet të familjes, ose dinjitet të kombit, ose dinjitet të shqiptarëve, ose historie shqiptarëve të tjerë. Kjo tregon që përveç të tjerave, nuk ka njohur thelbin e shqiptarëve, që është njerëzilloku dhe pranimi i tjetrit. Nëse ka një gjë të bukur që ne kemi pasur dhe se kemi humbur asnjëherë gjatë historisë tonë, është pikërisht pranimi i tjetrit.